njerëzit nuk duhet fare njerëzit më jop shpresat, po më dhon, më motivu. Elhamdulillah ti që ke fal namaznate, mundoj me fal edhe farzit. Mashallah lumi ti, se ajo që e ka shtim këtu nuk mund me qenë diçka thjesht, ajde, jo e ka motivu diçka. Dhe një emocion, dhe një sen që është motivuse e mirë, shpresa të Allahu, të sevapi, e tash, qëfar sevapi kanë ata të cilët banë punëtarit, sidomos ja dedikoj atyre të cilët, sidomos për gratë, të cilët munohen maksimalisht Ramazan, 29-30, duke u përgatit iftarët dhe syfyrat për familjen, që nga buri, e vladi, e vlaj, e vire, e baba, pa nana, për ata Allah i madhruar ka përgatit që ka syri s'ka pa, as veshje nuk kanë dëgjuar, e as mendja njeriut nuk e imagjinon, mjafton një ajet në Kur'an ku thot Allahu, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Nuk e di ai njeri cili ka bë punë të hajrit në dunja, në muajin Ramazanit, duke u shërbi dhe duke qenë në hizmet të familjes dhe popullit vet, qoftë me iftare, syfyre dhe punë të hajrit, ata nuk e din se Allahu me çka kam i surprizu. Ti u a ke shtru një sofër, Allah i kam i shtru një sofër edhe më të madhe. Çfarë sofër? Çfarë tavolin? Kur gjë nuk ka tavolina që i thonë shpes ka masa. Masa e suedis, që i thonë është beket, ato parametrat hajet pijet. A gjë ka pijet që nuk i pa kur njerë në dunja. Kemi shiju, kemi konsumu, që nuk i pa as dunja, as ka shku dë njerë menja para ta. Andaj, thuje këtë dua gjithmonë, mas jemi në fund të muajt, o Zot, dua të jem fitimtar në këtë muaj, e ase si humbës, dua të jemi pranuar të këti, i falur, e këto lutjet, Allah i madhëruar i ka konsiderat, se të ke fundit, kush ta mundson mi thonë, kush ta mundson të jemi bë këto punë dhe këto veprat, sidomos agjerimin, nuk ka shpashëm edhe pak 14 orë me rritë për rritë Allahut, kjo paguhet, kjo shpërblehet, edhe shpërblimin më të madhe ka në ditët e fundit.